Ka përfunduar tërësisht numërimi dhe vlerësimi fletëve të votimit për subjektet zgjedhore parti politike, koalicion dhe kandidat pavarur në 4.922 qendra votimi nga 5.199 në total. Ka përfunduar tërësisht procesi numërimi dhe vlerësimi të fletëve të votimit për parti politike, koalicione dhe kandidatët e pavarur për qarqet Shkodër, Lezhë, Kukës, Fier, Elbasan, Gjirokastër, Koç, Dibër, Berat edhe Vlorë. Për dy qarqet e tjera, Tiranën dhe Durrësin, procesi ka përfunduar në 11 VNV, pra në 11 qendra të numërimit të fletëve të votimit, dhe shende në proces në 13 të tjera, ose në total 270 qendra votimi. Procesi numërimit të votave për kandidatët ka përfunduar në 12 vëndet numërimit dhe ka filluar në 23 vëndet numërimit të tjera. Pjesëmarrja në zgjedhje pas përfundimit të numërimit të fletëve të votimit për 4.922 qendra votimi është 45.72% zyrtare, që është e barabart me 1.551.921 zgjedhës, pra votues, ndër 3.393.728 zgjedhës në listat e këtyre qendrave votimi të cilat kanë raportuar, pra pa 270 qendra votimi. Bazuar në sa më sipër, rezultatet paraprake të zgjedhjeve në rang vendi janë: Partia Socialdemokrate ka marrë 2.24% të votave ose 3 mandate. Partia Balli Kombëtar ka marrë 0.13% të votave të vlefshme dhe 0 mandate. Partia Lëvizja Demokratike Shqiptare 0.30% të votave të vlefshme, 0 mandate. Partia Bindja Demokratike 0.53% të votave të vlefshme, 0 mandate. Aleanca Bashkimi Popullor Emigracioni Ora e Shqipërisë, Ora e Shpresës dhe Konservatorët 0.09%, 0 mandate. Lëvizja Socialiste për Integrim ka marrë 6.85% të votave të vlefshme dhe ka marrë 4 mandate. Partia Nisma Thurje ka marrë 0.64% të votave të vlefshme dhe 0 mandate. Partia Lëvizja e Re 0.24% të votave të vlefshme dhe 0 mandate. Partia Demokratike Aleanca për Ndryshim Koalicioni ka marrë 39.40% të votave të vlefshme, bares me 59 mandate. Partia Aleanca Demokracia e Re ka marrë 0.20% të votave të vlefshme dhe 0 mandate. Partia Lëvizja për Ndryshim 0.45% të votave të vlefshme dhe 0 mandate. Dhe Partia Socialiste e Shqipërisë 48.67% të votave të vlefshme dhe 74 mandate. Kandidatët e mbështetur nga zgjedhësit: Bojken Abazi 0.17% të votave të vlefshme dhe 0 mandate. Votat e kandidatëve të mbështetur nga zgjedhësit nuk janë vota në rang vendi, por janë votat në qarqet ku ata kanë kandiduar. Elton Debreshi 0.04% të votave të vlefshme dhe 0 mandate. Ilias Sheo 0.03% të votave të vlefshme dhe 0 mandate. 0 mandat, pra nuk ka marrë mandat. Kreshnik Merxhani 0.01% të votave të vlefshme, nuk ka marrë mandat. Pal Shkëmbi 0.01% të votave të vlefshme dhe nuk ka marrë mandat. Sipas qarqeve, mandatet janë në Berat, Partia Demokratike Aleanca për Ndryshim, pra koalicioni Partia Demokratike Aleanca për Ndryshim ka marrë 2 mandate. Partia Socialiste ka marrë 5 mandate. Për qarkun Dibër, koalicioni Partia Demokratike Aleanca për Ndryshim ka marrë 3 mandate, Partia Socialiste 2 mandate. Për qarkun Durrës,
Koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim ka marrë 6 mandate, Partia Socialiste ka marrë 8. Për qarkun Elbasanit, Koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim ka marrë 6 mandate, Partia Socialiste 8 mandate. Për qarkun e Fierit, Lëvizja Socialiste për Integrim ka marrë 1 mandat. 6 mandate i ka marrë Koalicioni Partisë Demokratike Alianca për Ndryshim dhe 9 mandate i ka marrë Partia Socialiste e Shqipërisë. Për qarkun Gjirokastër, Koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim ka marrë 1 mandat, Partia Socialiste e Shqipërisë ka marrë 3 mandate. Për qarkun Kukës, Koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim ka marrë 2 mandate, Partia Socialiste e Shqipërisë 1 mandat. Për qarkun Lezhë, Koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim ka marrë 4 mandate dhe Partia Socialiste e Shqipërisë 3 mandate. Për qarkun Shkodër, Partia Socialdemokrate ka marrë 2 mandate, Lëvizja Socialiste për Integrim 1 mandat. Koalicioni Partisë Demokratike Alianca për Ndryshim ka marrë 5 mandate dhe Partia Socialiste e Shqipërisë ka marrë 3 mandate. Për qarkun Tiran, Partia Socialdemokrate ka marrë 1 mandat, Partia Lëvizja Socialiste për Integrim ka marrë 2 mandate, Partia Demokratike, Koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim ka marrë 15 mandate dhe Partia Socialiste e Shqipërisë 18 mandate. Për qarkun Vlorë, Koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim ka marrë 4 mandate, dhe Partia Socialiste e Shqipërisë ka marrë 8 mandate. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve po monitoron nga afër procesin e numërimit dhe të vlerësimit të fletëve të votimit për ato qendra votimi ku ky proces nuk ka përfunduar akoma. Ritheksoj se çdo vones në këtë proces nga grupet e numërimit dhe ose antarët e Komisionit Zonal të Administrimit të Zgjedhjeve do të shoqërohet me sanksione administrative edhe penale nëse do të jetë rasti. Kanë vlerësimin maksimal pozitiv të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të gjithë ata numërues dhe komisionerë që e kanë përmbyllur me sukses të proces të lodhshëm dhe stresues nga pikpamja fizike dhe mendore. Ata pak numërues dhe komisionerë të cilët janë akoma në procesin e numërimit të fletëve të votimit, e kanë gjithë mirë kuptimin e KQZ-s për ngarkesën dhe lodhin e deritanishme, por ne nuk do të lejojmë asnjë vones të inxhinieruar për arsye subjektive. Nga ana tjetër, në lidhje me fazën e nxjerrjes së kandidatëve fitues, bëjmë dije se KQZ ka marrë të gjitha masat që ky proces të mos shndrohet në pazar elektoral. Cili do numërues apo komisioner që do të bëjë një vlerësim të fletës së votimit të ndryshëm nga sa është përmbajtja e saj, do të ketë përgjegjësi të rënd penale. KQZ disponon të gjitha regjistrimet filmike të procesit të numërimit dhe vlerësimit të fletëve të votimit për partitë politike, koalicione dhe kandidatët. Këto filmime do t'u vijnë në dispozicion subjekteve zgjedhor. Subjektet zgjedhor kanë detyrimin t'ja u japin këto filmime kandidatëve të tyre dhe për shkak të ngarkesës që mundet ketë KQZ në një rast të tillë, kemi menduar që fillimisht, jo kemi menduar, po është nga çdo pikpamje më gjetur që subjektet i marrin këto filmime dhe t'i ndajnë kandidatëve të tyre. Nëse ndonjë prej kandidatëve nuk do të jetë në gjendje që ta marrë këtë regjistrim nga subjekti që ai përfaqëson, është rasti që vi ta kërkojë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Në lidhje me vazhdimin e procesit të numërimit dhe të vlerësimit të fletëve të votimit tani në fazën e dytë për kandidatët, duke mirë kuptuar situatën e vështirë për shkak të lodhjes në të cilën numëruesit ndodhen dhe antarët e KZZ-s ndodhen, disa prej tyre janë prej rreth 3-4 ditësh që nuk kanë lëvizur nga
vendin numërimit të votave. Rast pas rasti, janë të autorizuar që të bëjnë një ndërprerje të këtij procesi, që nuk duhet të jetë më shumë se 8 orë, për të rifilluar pastaj me procesin e numërimit dhe të vlerësimit të fletëve të votimit për kandidatët. Sikur se thash, ky proces është i siguruar dhe i garantuar nga çdo pikpamje, kështu që asnjë prej kandidatëve, pasi ke marrë shumë shqetësime në fakt dhe kërkesa nga ana e tyre në lidhje me atë se si do shkojë procesi tani i vlerësimit fletëve të votimit për kandidatët, të jenë sigur dhe të qetë që vota e gjithë se cili prej kandidatëve do të numërohet dhe do të vlerësohet. Faleminderit. Jo, s'ka gjë. Jo, vazhdo. Para prakisht duhet të them që të gjitha subjektet janë në të drejtën e tyre që për çdo lloj pretendimi që mundet të kenë në lidhje me procesin e numërimit, mundet të adresojnë sipas procedurave ankimuese në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Po tek saj, Kodi Zgjedhor ka përcaktuar që qoftë edhe pa shkak mund të hapen kutit e votimit të deri në 10% të qendrave të votimit, për të bërë verifikimin e vërtetësisë së informacionit që ne kemi, të dhënave që ne kemi nga tabelat e rezultateve të bëra nga të përgatitur nga grupet e numërimit dhe KZZ, në atë se çfarë ndodhet realisht. Nëse do tjetë rjedhoje një procesi ankimor dhe një vendimare që vjen nga shqyrtimi administrativ apo tjetër, është e mundur, nuk ka si lloj pengese ligjore, kuptohet bazuar në fakte dhe në prova, se a priori deri në 10% të fletëve të kutive të votimit mundet të hapen. Do të thonë pa patur asnjë lloj prove, asnjë lloj indicie. Po, patjetër. Bazuar në prova, do të thonë ne nuk mund të themi që shiko, kjo është e mbyllur, çfarë do lloj prove që të paraqesë një subjekt, nuk do ketë hetim administrativ dhe shqyrtim administrativ. Dhe të cilë pashë me përmjullin e për procesin në mërinë dhe vëllet për partit që, si që dhe juve e pak dhe garuar pritet që të përmjullet brënda 20 vetorve, për kandidatët, ku prisin që të përmjullet gjithë procesin në mërinë? Nëse nuk ga bëj, kam thënë që shpresojmë që brënda një jave nga përfundimi i procesit të nxjerrjes rezultatit për partit politike dhe koalicionet, brënda javës ne do të kemi edhe kandidatët fitues. Të paktën për këtë fazën e parë të nxjerrjes rezultatit që ka të bëjë me rezultatet për partit politike dhe koalicionit, unë mendoj që praktikisht objektivin e kemi arritur. Teorikisht na mungojnë edhe 270 qendra votimi që shpresoj që deri në orën 24 ditës sotme ta kemi rezultatin edhe për këto 270 qendra votimi. Jemi duke monitoruar procesin dhe jemi duke shtyr ligjërisht procesin që të eci për para. Ne e ka rregulluar ligji që nuk mund të fillojë procesi i vlerësimit, i numërimit të fletëve të votimit dhe i vlerësimit të fletëve të votimit për kandidatët pa mbyllur procesi për partitë politike dhe koalicionet. Rastin konkret do parë se çfarë peshe ka në gjithë tërsinë e numërimit të fletëve të votimit dhe të nxjerrjes rezultatit për këtë qartë. Në radhë parë është vendimarrja atyre, antarëve të komisionit atje. Nëse ata nuk do marrin vendim, atëherë do të jetë një organ më i lartë që do vendosi. Po,
të presim se çfarë do vendosin ata në lidhje me këto nën votat e pasë, po KZZ. Në dijenin time, dje ka patur disa kërkesa në lidhje me disa pamje filmike që disponon Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mbi procesin e numërimit. Ne kemi pamje filmike për të 92 vendet e numërimit të votave, të plota, për 92. Dhe besoj që ato pamje do të ndihmojnë shumë organin e prokurorisë, besoj unë, për të hetuar mbi fenomene të tilla, por edhe për fenomene të tjera që janë në kundërshtim me ligjin. Po, ka patur shqetësime, se në pikpamje të ligjit nuk mund t'i konsideroj si ankimime, ndoshta është në vlerësimin e subjekteve, se si çfarë forme zgjidhin për t'i prezantuar ato shqetësimet, apo dhe ose ankimimet e tyre, por shqetësime të tilla ka patur kryesisht nga kandidatë mbështetur nga zgjedhësit. Por, edhe personalisht, po dhe si komisioner shtetëror për zgjedhjet, do t'inkurajoja dhe të shtyja që të kishte hetime të thelluara për raste të tilla. Si duket, në vesh të këtyre komisionerëve akoma nuk është lehtësuar mirë kodi penal. Faleminderit.